Ilirme ta dënon aktin e arratisjes së ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Një ngjarje e pandodhur që numri 2 i qeverisë të arratiset nga vendi, ti shmanget drejtësisë që vetë ka votuar. Ish presidenti thotë se autori i vërtet i aferës së inceneratorëve është Edi Rama, pasi sipas tij, i besuari i tij në 10 vite qeverisjeje, Ahmetaj nuk kishte fuqi të realizonte atë i vetëm. Kur zëvendës kryeministri numri 2 në 10 vite i gjithë ekonomisë, i gjithë koncesione që ka ndodhur me shumicë gjatë kësaj kohe, ndihet i kërcënuar nga kush? Nga ai që e ka shtyr të bëj veprime të cilat i kanë caktuar këtë raport sot me ligjin. Në piramidën e kësaj afere, ai sigurisht që nuk është në nivelin më të lartë, sepse e ka thënë dhe vetë që nuk ishte aq i fuqishëm sa që një aferë kaq të madhe ta shtynte përpara. Dhe dihet kush është më i fuqishëm i qeverisë. Kreu i Partisë Liriste se BE duhet i kishte ndërprerë fondet për Shqipërinë vite më parë, pasi paratë e taksapaguesve europian vidheshin nga shtetarët shqiptar. Prej vitesh është bërë denoncimi që fondet e Bashkimit Evropian shpërdorohen nga zyrtarët e lartë shqiptar. Rasti është ekzemplar ku nuk përfitojnë nga këto fonde fermer shqiptar si përmarrës në fushën e bujqësisë e të blegtorisë, por përfitojnë persona të lidhur me çështjen e inceneratorëve. Me ta shtoj se aksioni opozitar duhet të rakordohet si në parlament ashtu edhe në teren.